Të ndërruar pjesëmarrës, faleminderit që u bë pjesë sot e kësaj veprimtarie të rëndësishme sportive, e cila përcjell tek të gjithë brezat mesazhe zhvillimi, paqe e mirëkuptimi kulturor e sportiv në funksion të edukimit fizik dhe të shëndetit të njerëzve. Faleminderit gjithashtu Qendrës së Kulturës, Medias, Botimeve të Mbrojtjes dhe Muzeut të Forcave të Armatosura për organizimin e kësaj veprimtarie masive, e cila zhvillohet në kuadrin e veprimtarive të vitit ndërkombëtar të Skënderbeut. Më 23 gusht 2013, OGB-ja vendosi që data 6 prill të jetë dita ndërkombëtare e sportit për zhvillim dhe paqe. Njëkohësisht kjo datë përkon edhe me ditën e hapjes së lojrave olimpike moderne që u zhvillua në Athinë në vitin 1896. Midis të tjerave, ka për qëllim promovimin e mënyrës të shëndetshme të jetesës dhe inkurajimin e lëvizjes olimpike ndërkombëtare që përqendrohet në lejimin e qasjes së sportit teksa më shumë njerëz që t'jeta mundur. Sot është dita ndërkombëtare e sportit për zhvillim dhe paqe. Dhe që nga kjo mendojmë që sa i rëndësishëm është sporti, dhe ne e sollëm në këtë ditë që përkon edhe militin barkombëtar të Skënderbeut. Do të përcjellja një mesazh sot nëpërmjet këtij aktiviteti që sporti, ashtu siç ka qenë ndër vite, të kthehet tek brezat e rinj, sepse janë këto që zhvillojnë, ashtu sikurse kjo ditë zhvillon shoqërinë, zhvillon të ardhmen dhe zhvillimi gjithmonë sjell paqe. Ju uroj që pishtarin që dorëzoi kampionja ta mbani lart gjithmonë për forcat armatosura, për moralin, për motivimin, për energjitë pozitive që shpalosni çdo ditë. Falenderoj Qendrën e Medias për organizimin e këtij aktiviteti, shtabin e përgjithshëm dhe të gjithë pjesëmarrësit. Është vërtet një mesazh jo vetëm paqe, por edhe bukurie, shëndeti dhe energjie që është për të gjithë forcat armatosura si struktura që mban dhe përçon vlerat më të larta morale dhe patriotike të shoqërisë tonë. Urime dhe kalofshi sa më bukur sot. Faleminderit. Gjatë ditës së sotme, ekipet e forcave të armatosura do të masin forca ndërmjet tyre në sporte të ndryshme. Bravo! Regole?
Urojmë gjithë skuadrat për pjesëmarrjen dhe për lojën e bukur që bën, jo vetëm atë ekipin, ai që fiton shpërblet, dihet, sport, por të gjithë ekipet, ne i falenderojmë për pjesëmarrjen e tyre. Faleminderit shumë dhe do të takojmë në takime të tjera.